Maqedonia ka bërë më shumë se ç'duhet që të jetë pjesë e NATO-s, theksoi kongresmenja Candice Miller nga Michigani mbrëmë në dhomën e përfaqësuese në Kongresin Amerikan në fjalimin që mbajti për bashkësinë e Maqedonisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në nder të 25 vjetorit të pavarësisë së Maqedonisë. Nga viti 2001 e këndej Maqedonia është një nga aleatët më besnik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në luftën kundër terrorit. Maqedonia ishte shteti i katërt në botë sipas numrit të trupave të dërguar për banorë në Afganistan. Trupat e Maqedonisë gjithashtu kanë ruajtur trupa amerikan në Bosnjë dhe në Kosovë. Për një shtet prej diçka më shumë se 2 milion banorësh, Maqedonia ka bërë më shumë se ç'nevojitet që të jetë pjesë e NATO-s. Prandaj u bëj thirrje të më bashkangjiteni mua dhe 56 kolegëve të mi, me të cilët e sponsorizojmë rezolutën 5 në dhomën përfaqësuese për pranim të Maqedonisë në NATO sa më shpejt. Tha Miller, e cila është antare e grupit të miqve mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Maqedonisë në Kongres. Ashtu siç kumtuam nga diaspora e bashkuar e Maqedonisë, kongresmenja nga Detroiti, ku jetoi një numër i madh i mërgimtarve të Maqedonisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u fokusua edhe në, siç e quajti, ballafaqimin dinjitos me sfidat të cilat i solli kriza e refugjatëve. Ajo njëherit u bëri thirrje liderëve të Maqedonisë të vazhdojnë me përforcimin e institucioneve shtetërore, të cilat edhe me reformat në demokraci dhe qeverisjen e të drejtës, veçanërisht pas zgjedhjeve të paralajmëruara më 11 dhjetor të vitit 2016, të cilat theksoi do të jenë një test i vërtet për demokracinë në Maqedoni. Miller theksoi se grupin për miqësinë mes Maqedonisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës e kanë filluar pikërisht me qëllim që të përforcohet partneriteti strategjik mes këtyre dy shteteve. E përbëjnë deputetat e partive më të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është përkushtuar në mbajtjen dhe përforcimin e marrëdhënies pozitive dhe simbioze mes dy shteteve, si dhe përfaqësimin e nevojave dhe interesave të bashkësisë së Maqedonisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.